11.358 bim kanabisativa, të kultivuara në tre parcela, u zbulua në fshatin Selc të Malsisë Madhe, në vendin e quajtur Bjeshkët e Gërçes, në afërsi të kufirit me Malin e Zi. Operacioni u zhvillua nga policia e Shkodrës në bashkëpunim atë të Malit të Zi dhe u finalizua pas një hetimi disa javor në kushte shumë të vështira operacionale. Në pranga përfundoi autori veprimtarisë kriminale, 28-vjeçari Marc Gilaj nga Shkodra. Në konferencën e përbashkët të shtypit, ndërmjet policisë së Shkodrës dhe drejtorisë së kufirit dhe policisë së Malit të Zi, u bën publike rezultatet e operacionit koduar Bjeshkët kundër kultivimit të bimëve narkotike. U finalizua operacioni policor i koduar Bjeshkët, gjatë së cilit u bë asgjësimi i 11.358 bimë narkotike të dyshuara kanabis sative, të kultivuara në tre parcela, si dhe kapja në flagrancë autorit shtetasit MG, 28 vjeç, lindur dhe banus në Shkodër. Gjatë operacionit u gjetën dhe u sekuestruan me cilësinë e provës materiale një armë zjarri pushk model 10 me municion, si dhe një armë gjau çifte të dyja paleje. Drejtoria Vendore Policisë Shkodër që nga muaji janar deri më sot ka zgjësuar 249.834 bimë dhe fidan kanabis sativa, si dhe ka evidentuar 242 raste të kultivimit, për të cilat janë referuar materialet për fillimin e procedimeve penale në prokurori.